Endri Meksi është paraqitur para ditën e kësaj të hëne në ambientet e SPAK. Sipas raportimeve, Meksi është thirrur nga prokuroria speciale në cilësinë e një personi që mund të ketë dieni mbi një çështje që po hetohet. Ende nuk dihet zyrtarisht nëse paraqitja e tij lidhet me hetimet për dosjen e Akshit, por emri i biznesmenit është lakuar prej kohësh për tendera të dyshimt dhe përfitime të diskutueshme nga fondet publike. Ndër rastet më të komentuara ka qenë ai i tenderave të teknologjisë dhe mirëmbajtjes së sistemeve elektronike, ku janë raportuar për procedura me mungesë gare dhe kontrata me vlera të larta të fituara nga kompanitë e lidhura me Meksin. Po ashtu janë ngritur dyshime edhe për kontratat lidhura me sektorin e digitalizimit dhe shërbimeve online shtetërore, ku sipas denoncimeve janë evidentuar pagesa të konsiderueshme dhe procedura që kanë ngjallur debat publik. Veç milionave të qytetarëve të përfituar pagar, Meksi është vënë në qendër të akuzave edhe për mosdhënie pagash ndaj punonjësve të MCN TV, të cilët e kanë denoncuar publikisht, por asnjë mas ndaj tij nuk është marrë. Paraqitja e Endri Meksit në SPAK vjen në një moment kur hetimet për çështje që lidhen me tenderat publik dhe institucionet e teknologjisë janë shtuar, ndërsa mbetet për tu parë nëse biznesmeni do të ketë rol në hetimet që po zhvillohen nga prokuroria speciale.